Drejtoria Rajonale Arsimore në Shkodër, në kuadrë të festave të nëntorit, kanë organizuar një aktivitet sportiv në bashkëpunim me shkollat nënvjeçare të Shkodrës. Në lidhje me këtë organizim, që u zhvillua në shkollën Ali Laçaj, Endri Çaku shprehet. Aktiviteti organizohet në bashkëpunim pra Drejtoria Arsimore me shkollat nënvjeçare, konkretisht në shkollën Ali Laçaj, në kuadrë të festave të nëntorit. Dhe në këtë javë, në gjitha shkollat nënvjeçare, organizojmë aktivitete kulturore dhe sportive, dhe në këtë rast, në këtë aktivitet, të cilin ne po zhvillojmë sot në shkollë, jena dhe në bashkëpunim me Federatën Shqiptare të Futbollit, dhe mi gjitha promovojmë nxënësat me aftësitë veçanta. Pra, sporti i futbollit në Shkodër jashtëzakonisht i zhvilluam dhe duke filluar qysh nga shkollat, krijohen bazat për zbulimin e talentave për të ardhmen. Ndërkohë, Hysen Zmijani shprehet se të tilla aktivitete janë tepër efektive për evidentimin e talenteve të reja në sport. Sigurisht që filloi me shkollën Ali Laçaj, që ndoshta është nërë të para që po organizohet, to ka me kenë shumë të shpeshta në përpothuajse të gjitha shkollat, që të jetë masavizimi sa më tepër ose promovimi i futbollit edhe në përmoshet e vogla, sepse këta pothuajse në gjithë lozin tek liga motore, se ka 1300 fëmijë që aktivizohen për çdo javë. Dhe shpresoj që sa më tepër që jetë futbolli, aq më mirë edhe për Shkodrën edhe për gjithë Shqipërinë. Por pa diskutim edhe sportet e tjera, duhet t'i masivizojmë. Talenti s'ka ku më shku pa dalë me i fjallë, sepse talentet janë ato 2-3 ose 5 që dalin, në për 1300-1400, po dolen 5, është mirë me, këtë, me një gjenerat. Dhe sigur që duke u shtu për shdo gjenerat, nga 5, bëhet edhe vlaznia. Për mësuesin e edukimit fizik Ardit Mani, të tilla aktivitete janë mjaft të rëndësishme që priten mjaft mirë nga nxënësit. Ky aktivitet sportiv është pothuajse i këndshëm dhe i mirëpritur për nxënësve. Është një punë shumë e madhe që kanë bërë nxënësit, sepse pothuajse janë dy javë që janë ndeshme si një tjetrit dhe në fund fituesi dihet. Por është prit mirë dhe shpresojmë që këto aktivitete përveç futbollit, në shkollën tonë kena bëhë edhe aktivitet tjera, i kena fillu me shohun për gjetjen elementit për kampionatin